në bashkëpunim me operatorin privat, kompaninë Sabermaher, ne promovojmë qendrën e grumbullimit të mbeturinave, që është një lokacion shumë i afërt për qytetarët tonë dhe ka një qasje shumë të mirë për gjithë ata të cilët mbeturinat që i kanë hedhur deri tash për rreth kontenerave në për qytet, do të duhet që t'i sjellin këtu në këtë lokacion. Bëhet fjalë për një projekt të rëndësishëm në drejtim të krijimit të kushteve më të mira për sa i përket pastërtisë së qytetit dhe unë besoj që në bashkëpunim me qytetarët kjo do të jetë një hap drejt zgjidhjes përfundimtare sa i përket çështjes së pastërtisë. Bëhet fjalë pra për vendosjen fillimisht të dikon të 10 kontenerëve të nga 5 metër kub ku do të mund qytetarët të sjellin lloje të ndryshme të mbeturinave apo fraksione të ndryshme të mbeturinave që janë kryesisht mbeturinat të cilat edhe tash qytetarët i hudhin pranë kontenerave apo nëpër kontenerat nëpër qytet. Bëhet fjalë pra për mbeturinat trurit, mbeturinat hekurit, qelq, letër, karton, plastik, pra gjitha ata mbeturinat të cilat për momentin paraqesin problem për menaxhim në kuadër të menaxhimit me mbetjet komunale që është pra që grumbullojnë nga familjet dhe në për kontenerat të cilat janë të vënduar në qytet. Gjithashtu, dua të shfrytëzoj rastin të promovoj edhe instalimin e kamerave të cilat janë bërë, më thonë, edhe 6 lokacione të reja ku janë instaluar kamera ku do të identifikohen të gjithë ata qytetarë të cilët do të hudhin peturinat ku nuk e ka vendin dhe sigurisht dhe këtyre qytetarëve do të merren masa adekuate. Po ashtu, është e rëndësishme të potencoj se në për qytet veshme janë instaluar edhe kontener për mbetje elektronike, në të cilat qytetarët do mund të hudhin gjitha llojet e mbetjeve pajisjeve elektronike, sa i përket vendit të, më thonë, tranzit stacionit, veshme kompania Sabermaher ka marrëveshje me tjetër operator që është në kuadër të komunës së Bogovinës dhe aty bëhet, më thonë, bartje mbeturinave dhe tranziti për në deponinë Rusino, por gjithashtu veshme si komunë në bashkëpunim me ndërmarrjen komunale për menaxhim me mbeturinat kemi nënshkruar marrëveshje me një kompani operator privat i cili bën pastrimin e stacionit tranzit aktual me çka ne edhe atë lokacion do ta kthejmë në gjendjen aktuale dhe mbeturinat dërgohen në deponinë rajonale Rusino.